Koronavirusi ka shpërthyer në institucionet arsimore në Gjirokastër. Dy kopshte janë mbyllur, ndërsa shkolla Koto Haxhi ka pezulluar procesin mësimor në klasat nga 6-a tek 9-a. Në shkollë janë konfirmuar të prekur me COVID-19 10 mësues, ndërsa u janë marrë tamponët pjesës tjetër të stafit. Është një vatë infeksioni në arsimin 9-vjeçar, ku rreth 10 mësues kanë dalë me COVID, disa kanë bërë tampon janë në pritje, dhe drejtoria e shkollës mori masat që sot të bëhet disrektimi i godinës së arsimit 9-vjeçar. Drejtoria e drejtorisë rajonale të arsimit Albana Hasanaj relativizoi situatën e koronavirusit në shkolla, teksa pa shifra foli për numër të ulët nxënësish dhe mësuesish të prekur. Numri i mësuesve të karantinuar, le të themi që është relativisht i ulët. Kemi pak mësues të prekur me COVID. Ndërsa dy kopshtet që varen direkt nga bashkia e Gjirokastrës dyshohen për rreth 20 të prekur me koronavirus dhe institucionet do të qëndrojnë të mbyllura mbi një javë. Për të shpëtuar dhe atë pjesë tjetër të stafit, ne vendosëm mbylljen e këtyre dy kopshteve. Koronavirusi vjen të përhapet edhe në zyrat e shtetit. Konfirmimi pozitiv me COVID i punonjësve detyroi mbylljen e përkohshme të bibliotekës së Lezhës dhe zyren e protokollit pranë bashkisë. Ndërsa në Kruj, qytetarët ankohen se bllokimi punës në gjykat për shkak të koronavirusit po vonon drejtësinë. Shmëll edhe nuk u mund datë se kur hapet. Në të gjithë vendin ka raste të shtuar të prekurve me koronavirus, kryesisht në institucionet arsimore dhe zyrat e shërbimeve.